doktoresha Dubray është në lidhje. C'est Tu bon, vous m'entends? m'entendez? Très Oui. bien, Bonjour. Donc, très bien. je vais te présenter juste un mot, 3 secondes. Desha t'ju prezantoj doktoreshën Loeva Dubray, e cila është mjeke pediatre në Francë, në një strukturë që quhet mbrojtja për nënën dhe fëmijën, që përfshin një konsultore, të themi, me disa shërbime të specializuara, për të cilat ajo do të na flasi vetë. Oui, tu peux y aller. Alors, je voulais commencer par présenter le service de protection maternelle et infantile, si ça vous va, et pas hésiter à m'arrêter, à m'interrompre s'il y a des questions. Très bien. Atëherë, ajo do prezantoj qendrën në të cilën punon, pra tipin e shërbimeve që ata ofrojnë. Ju lutem, në qoftë se keni probleme me audion, më shkruani në chat. Oui. Donc, les services de protection maternelle et infantile, ils ont été créés juste après la Seconde Guerre mondiale en France, en 1945, pour lutter contre la mortalité infantile et la mortalité maternelle autour de la grossesse. Këto shërbime për mbrojtjen e nënës dhe fëmijës kanë lindur pas luftës së dytë botërore, në vitin 1945, për të luftuar kundër vdekshmërisë së nënës pas lindjes dhe të foshnjeve. C'est ça, excuse-moi, pour lutter contre la mortalité des mamans. Des femmes et des enfants, ouais, c'est ça. Des femmes et des enfants, c'est ça. Pra për të luftuar kundër vdekshmërisë së nënave dhe bebeve. Oui. Et maintenant, ça a évolué. On est vraiment dans un rôle d'accompagnement, de soutien à la parentalité et de prévention, donc auprès des femmes enceintes et des enfants jusqu'à 6 ans. Dhe tani këto shërbime kanë evoluar dhe përgjithsisht pra janë të përqendruara rreth shërbimeve për nënën shtatzan. Donc, excuse-moi, la maman enceinte et puis après et les enfants jusqu'à 6 ans. Pra, dhe për fëmijën deri në moshën 6 vjeçare. Très bien, oui. Donc, on regroupe dans le service des médecins, des sages-femmes, des infirmières puéricultrices, des infirmières, des orthoptistes, donc c'est celles qui font le dépistage de la vue, et des psychologues. Tu peux répéter s'il te plaît. Donc, bien sûr. Donc, médecin, oui. Sage-femme, mami, infirmière puéricultrice, infirmiere pra për fëmijërinë e hershme, les orthoptistes, donc c'est les spécialistes de la vue, orthoptistes, spécialistët pra që merren me vështirësitë e shikimit, syrit, des psychologues, et des éducatrices de jeunes enfants. Dhe edukatore pra të fëmijërisë së hershme. Donc c'est un service qui est complètement gratuit et qui est proposé à toutes les familles. Është një shërbim pra që është falas dhe I ofrohet të gjithë, pra një shërbim publik, shtetëror dhe ofrohet të gjithë nënave dhe fëmijëve pa dallim. Et donc c'est réparti sur tout le territoire pour que même en campagne, les gens soient relativement proches d'une consultation de PMI. Pra, dhe ky shërbim shtrihet deri në fshatrat, pra në të gjithë territorin, themi regionin, sepse vendi aty është I ndarë në Francë me regione, dhe pra për të patur një mundësi aksesi në shërbime dhe familjet pra që janë në zona të largëta apo të thella. Oui. Donc on suit les femmes enceintes pendant leur grossesse et après on fait la surveillance des enfants en consultation et avec bien sûr donc la surveillance de la croissance, du début.
Vas-y, tu me dis, vas-y, je m'arrête. Juste à répéter, on va faire par petits bouts le temps que je Ouais, m'adapte. ouais. Oui, encore une fois, s'il te plaît. Donc, la Donc, femme enceinte, c'est ça? donc voilà, la femme enceinte et les enfants avec la surveillance de la croissance. Atëherë, ndjekim në përgjithësi nënën shtatzan, fëmijën duke nisur nga mbikëqyrja e rritjes së tij. Oui, Le développement psychomoteur, zhvillimin psikomotor të les, fëmijës, les vaccinations, vaksinimet e fëmijës deri 6 vjeç. on a tout un travail de prévention sur le respect des rythmes, sommeil, alimentation, propreté. Dhe kemi gjithë një punë që konsiston në parandalimin e në parandalimin e atyre e ritmit të gjumit, të ushqyerjes, por dhe të pastërtisë, tualetit. Oui. Et si on voit qu'il y a des problèmes, on va orienter vers l'hôpital, vers des structures de soins, vers des médecins spécialistes en fonction de notre suivi. Në rast të problematikesh, sigurisht që ne i rekomandojmë tek specialistët e tjerë në nivel, po themi, regioni. Po, oui. Et donc, on est aussi beaucoup dans le soutien à la parentalité, aider les jeunes parents à devenir parents, à faire le lien avec leur bébé. Jemi në mbështetje të madhe për prindrit e rinj, për t'i mbështetur pra në rolet e reja të prindërimit, pra sepse siç tham, pra është një rol i ri ai i prindit. Oui. On a une autre mission aussi qui consiste à réaliser un bilan à l'âge de 4 ans chez tous les enfants qui sont à l'école. Kemi dhe një mision tjetër për të cilin ne bashkëpunojmë dhe me shkollat, është ai bilanci i zhvillimit i moshës 4 vjeçare përpara hyrjes pra në parashkollor, që në Francë është një vit më përpara, pra jo 5 vjeç siç e kemi ne. Oui. Avec on recherche les troubles du langage, on vérifie la croissance. Vas-y. Kërkojmë nëpërmjet këtij bilanci të zhvillimit, jemi në kërkim të çrregullimeve të gjuhës, por shikojmë gjithashtu dhe rritjen, pra ritmin e rritjes së fëmijës. Oui. Un dépistage visuel, auditif, et on fait un point sur les acquisitions avec les enseignants de chaque enfant. Pra depistojmë problemet e shikimit dhe të dëgjimit të fëmijës, por bëjmë dhe një, të themi, një takim dhe kemi një bashkëpunim me mësuesit e parashkollorit për të parë aftësitë e nxënjes dhe të mësuarit të këtyre fëmijëve. Oui. Après, il y a toute une autre partie de notre travail qui consiste à contrôler et à donner les agréments pour les crèches, tout ce qui est halte garderie, et pour aussi les assistantes maternelles qui gardent les enfants à domicile. Alors, on va juste couper en deux. S'il te plaît. Donc, vous faites des recommandations pour les crèches, c'est ça? On contrôle, c'est nous qui donnons les agréments pour que les crèches puissent ouvrir. Atëherë, roli i tyre është shumë i rëndësishëm i këtyre strukturave të mbrojtjes së nënës dhe fëmijës, për t'i quajmë konsultoreve, sepse ato kanë në mbikëqyrje të drejtë për drejtë të çerdhet e fëmijëve. Donc, les crèches, quoi concrètement, Leva? Les crèches, tous les lieux d'accueil des jeunes enfants. Të gjitha institucionet e fëmijërisë së hershme që mirëpresin fëmijët, pra çerdhet ose kopshtet. Oui. Voilà. Et après, on a aussi un rôle mais ce qui est moins important, mais dans tout ce qui est protection de l'enfance. Kemi dhe një rol që është dytësor, po i rëndësishëm gjithsesi, mbi mbrojtjen e fëmijëve. Oui.
Mhm. Et donc, il y a toutes les actions aussi qu'on va faire, alors soit seul, soit en collaboration avec d'autres structures, les écoles, les crèches. Në Euh, përgjithësi, në përgjithësi këto veprime aksione që ndërmarrim i bëjmë në bashkëpunim dhe me institucione të tjera, qoftë çerdhet apo kopshtet apo shkollat fillore. Oui. Par exemple, par rapport à l'utilisation des écrans chez les jeunes enfants, sur l'alimentation, sur le sommeil. Për shembull, disa veprime, aksione veprime që ne ndërmarrim lidhen për shembull me përdorimin e ekraneve tek fëmijët, me çështjet e ushqyerjes së tyre dhe zhvillimit oral dhe çështjet e gjumit. Mhm. Et donc, on a aussi les sages-femmes en PMI, elles vont suivre les mamans pendant leur grossesse et elles sont en lien aussi avec l'hôpital. Për shembull, mamit që ndjekin gratë shtatzane gjatë shtatzanisë, janë gjithashtu në një lidhje me avec la maternité, c'est ça, elles sont aussi C'est ça, en lien. oui. Kanë dhe një lidhje, një varësi ndaj maternitetit. Pra një varësi të dy fisht. Mamit punojnë pra dhe për këto konsultoret dhe për maternitetin. Pra raportojnë në të dyja anët. Oui. Et du coup, sur chaque secteur, le médecin et la puéricultrice sont au courant de la naissance d'un enfant et on propose aux parents soit une visite, soit que eux viennent nous voir pour peser l'enfant, vérifier que tout va bien. Pra ne propozojmë prindërve, donc vous proposez, excuse-moi, aux On parents. propose à tous les parents qui viennent d'avoir un bébé une visite. Donc, pra i propozojmë të gjithë prindërve që sapo janë bërë prindër, pra kanë sjellë në jetë një fëmijë, një konsult, një vizitë. C'est jamais obligatoire, c'est proposé, mais c'est voilà, c'est offert à tous les parents. C'est jamais obligatoire. Nuk është asnjëherë e detyrueshme, por i ofrohet. Pra, është një mundësi që ata mund ta kenë. À ce moment-là, les parents ils vont pouvoir voilà, reparler du vécu de la grossesse, de l'accouchement, de comment le lien avec le bébé se met en place. Në këtë rast, për shembull, një konsultë e tillë konsiston në komunikimin e përjetimeve që kanë patur gjatë shtatzanisë të dy prindrit gjatë lindjes, qofshin këto vështirësi ose jo përpara lindjes, gjatë lindjes dhe pas lindjes. On va parler de l'allaitement, que ce soit l'allaitement maternel ou l'allaitement artificiel. Flasim sigurisht edhe për ushqyerjen, qoftë një ushqyerje pra natyrale, qoftë artificiale. La diversification, à quel âge on commence, par quoi on commence. Pra diversifikimin ushqimor, pra kur fillojmë ushqimet e tjera, në çfarë moshe, në çfarë muaji. On va parler des pleurs du bébé, pourquoi un bébé pleure, comment on peut l'aider, à quel moment il faut consulter un médecin. Do flasim edhe për të qarat e bebit, flasim kryesisht përse qanë, shtrojmë pyetjen përse qanë bebi, pra ne si mjek e shikojmë dhe bëjmë një si thua një konsult të orientuar në këtë aspekt për të kuptuar të qarat e foshnjës. Oui. On fait tout un travail sur la prévention de la mort inattendue du nourrisson. Bëjmë gjithë një punë për lidhur sa i përket një punë shumë të rëndësishme sa i përket sfidave për vdekjen e papritur të foshnjës. Oui. Avec les conditions de couchage, comment on couche un enfant. Excuse-moi, oui, për parandalimin e saj, me mënyrën se si, pra për parandalimin e vdekjes së papritur të foshnjëve, kryesisht jemi të përqendruar te parandalimi, mënyrën se si e shtrojmë për shembull për të fjetur bebin, fëmijën. Oui. Sur la prévention du tabagisme passif aussi, alors ça j'en ai pas parlé, mais pendant la grossesse et bien sûr à la naissance du bébé. Parandalimi për shembull i
kemi dhe shumë aksione rreth parandalimit të duhanpirjes që nga shtatzania, por edhe pas lindjes së bebit, që pra është një faktor që ndikon mjaft tek vdekja e papritur e foshnjës. Et bien sûr, on a tout le travail de vaccination qui, en France, en général, commence entre 1 et 2 mois. Dhe sigurisht është dhe gjithë puna me vaksinat që ne bëjmë, që në Francë fillon pra nga muaji i parë i jetës, i parë ose i dytë i jetës. Sur les vaccinations, tu peux dire que maintenant, depuis 2018, les vaccinations sont devenues, il y a 11 vaccins devenus obligatoires en France pour tous les bébés. Që nga 2008-a, mund të themi që në Francë ka 11 vaksina që janë të detyrueshme për të gjitha bebet. Et sans ces vaccins, ils peuvent pas aller en crèche, ils peuvent pas aller à l'école. Dhe çfarë është më e rëndësishme është që është vendosur një ligj, pra dhe një praktik ku pa bërjen e këtyre vaksinave, këta fëmijë nuk mund të shkojnë as në çerdhe dhe sigurisht as në kopësht apo në shkollë. On est en lien aussi avec tous les hôpitaux de notre secteur. Jemi në lidhje, themi, dhe në marrëdhënie dhe me spitalet e regioneve të këtij sektori. Dès qu'un enfant de moins de 6 ans est hospitalisé, on reçoit une liaison de l'hôpital qui nous... je te laisse dire ça déjà. Oui, donc sa po marrim informacionin që një fëmijë është i shtruar në spital, marrim një raportim nga këto spitale, une liaison, c'est ça, un rapport. Et comme ça, si nous, si on connaît la famille ou si on estime que c'est une hospitalisation suffisamment grave, on propose une consultation après la sortie. Dhe për shembull, në qoftë se ne e njohim familjen, sepse sigurisht që kanë dhe gjithë një database të familjeve që konsultorët ndjekin, në qoftë se në këtë rast, për shembull, në rastin e një shtrimi e njohim këtë familje, shikojmë pra dhe historikun e lindjes apo dhe të shtatzanisë, mund të propozojmë një consulte ose jo. Donc, vous proposez une consultation ou pas, c'est ça, à la famille? C'est ça. Soit avec l'infirmière puéricultrice, soit avec le médecin s'il y a besoin. Dhe propozojmë pra një konsult ose vetëm me infermierën e fëmijërisë së hershme, që është një specializim më vete, ose vetëm me mjekun pediatër. Pour la surveillance des enfants, on a des certificats obligatoires à remplir pour tous les enfants. Lidhur mbi mbikëqyrjen e fëmijëve, kemi detyrim pra ligjor për të realizuar disa certifikata mbikëqyrje të fëmijës. Oui, si tu peux dire. Donc à 8 jours, à 9 mois et à 2 ans. Këto certifikata ne duhet t'i japim kur fëmia është në ditën e 8 pas lindjes, në muajin e 9 dhe në moshën 2 vjeç. Et sur ces certificats, on fait le point sur la situation familiale, sur le développement de l'enfant et sur les vaccins. Në këto certifikata figuron pra situata familjare, reflektohet situata familjare e fëmijës, zhvillimi i tij dhe në çfarë nëse ka bërë vaksinat apo jo, të themi. Et donc les certificats sont envoyés dans le service de PMI. Dhe certifikatat pra dërgohen në shërbimin e konsultores. Është konsultoria që i ka dhe i ruan këto certifikata. Sont envoyés alors ça peut être par moi je fais des certificats, mais ça peut être aussi tous les médecins qui suivent les enfants en fait, pas forcément les médecins de PMI. Pra, mund të jetë këto certifikata mund t'i bëjnë dhe mjek të tjerë që nuk punojnë detyrimisht në konsultore, po që ndjekin fëmijën. Për shembull, doktoresha bën certifikata të tilla, por nuk bëjnë pra vetëm konsultore, dhe këta mjek të tjerë ja u dërgojnë pra konsultoreve në momentin që i kanë këto certifikatat. Oui.
pour les consultations, toutes les semaines, les parents peuvent venir. Il y a une date fixée où les parents peuvent venir sans rendez-vous pour voir la puéricultrice Mm. pour faire le point sur leur enfant. Çdo javë prindrit mund të vinë pa patur nevojë për takim, për të lënë takim, sepse atje që të gjitha konsultat në përgjithësi janë me takime, por kanë mundësinë pra prindrit të vinë një herë në javë dhe të kenë një konsult me infermierën e fëmijërisë së hershme, lidhur me pra zhvillimin e fëmijës. Oui. Et avec le médecin, c'est sur rendez-vous tous les mois. Ndërsa me mjekun, pra prindrit mund të lënë takim, pra duhet lënë takim dhe mund të lënë këtë takim çdo muaj. Et donc, ce qui est vraiment intéressant, c'est ce travail justement en binôme avec l'infirmière et le médecin, et aussi avec le lien avec la sage-femme qui a suivi les parents pendant la grossesse. Çfarë është e rëndësishme pra është lidhja me mjekun. Tu peux répéter s'il te plaît, avec le médecin, le lien avec le médecin? Voilà, le médecin et la puéricultrice, et aussi, on est aussi en lien avec les sages-femmes qui ont suivi les familles avant que le bébé naisse. C'est ça. Pra çfarë është me rëndësi për të thënë është kjo lidhja pra që mjeku, infermierja e fëmijërisë së hershme dhe mamia që është pra në varësi dhe nga materniteti dhe nga konsultoria, pra të tre këto aktor lidhjet që kanë me fëmijën dhe prindrit. Kjo është e rëndësishme. Oui. Voilà, bah après, je pense que j'ai à peu près moi fait le tour de ce que je voulais dire. Je ne sais pas si tu voulais qu'on parle d'autre chose. Sur le vaccin de la rougeole, peut-être dire un mot? Oui, alors, donc en France, on avait effectivement des parents qui pouvaient être réticents à faire ce vaccin. Atëre, për lidhur me vaksinën e fruthit, në Francë kemi patur raste prindrish që ishin kundër të themi bërjes së kësaj vaksine ose hezitues, më mirë të themi. Donc, on avait un taux de vaccination complète, donc 2 injections, qui était autour de 60-70%, donc pas suffisant. Pra dhe kishim për deri 70% të themi të prindërve vetëm që vaksinonin fëmijët e tyre për fruthin, pra që ishte një përqindje jo e mjaftueshme, jo e kënaqshme në pikpamjen e shëndetit publik. Et depuis l'obligation vaccinale, donc en 2018, on arrive à des taux sur une dose de 95% et sur 2 doses, on a plus de 90%. 95 et 90. La première dose, c'est celle du... Alors, la première dose, on l'a fait à 12 mois. La deuxième dose, on l'a fait à 18 mois. Donc, vous avez 95% pour la première, c'est ça? Oui. Et plus de 90% pour la deuxième. Pra, duke që nga 2018 kjo vaksinë është bërë detyrueshme dhe kjo e ka ngritur ndjeshëm përqindjen pra të vaksinuarve. Për shembull, për dozën e parë që në Francë bëhet në moshën 1 vjeçare, 12 muajshe, kemi doktoresha thotë që kanë rreth 95% të rasteve të fëmijëve që janë të vaksinuar dhe në moshën 18 muajshe, pra 1 vjeç e gjysmë, kanë më shumë se 90% të rasteve që vaksinohen. Pra është rritur ndjeshëm që pas të bërjes së detyrueshme të kësaj vaksine, pra që në çerdhe, pra që me futjen e fëmijës në çerdhe, është rritur pra ndjeshëm numri i të vaksinuarve. Et depuis l'obligation vaccinale, on a augmenté aussi, même sur les vaccins qui ne sont pas obligatoires, ça a redonné confiance et du coup les gens se sont plus fait vacciner, même sur les vaccins qui n'étaient pas obligatoires. Dhe fakti që e bëm të detyrueshëm në Francë këtë vaksinë rriti shumë besimin dhe për vaksinat e tjera dhe pam një trend pra rritje nga prindrit, pra një rritje të besimit dhe një mobilizim të themi për të bërë dhe vaksinat e tjera që nuk ishin qui étaient pas les vaccins qui étaient pas forcément obligatoires, c'est ça? C'est ça. Pra patëm pra dhe një kërkesë nga prindrit për të bërë dhe një numër të tjerë vaksinash që ishin domosdoshmërisht pra
pjesë e skemës së detyrueshme të vaksinimit. Mais on avait une réticence de la part des parents et il y a eu voilà, beaucoup de campagnes d'information et surtout de réassurance sur les effets secondaires qui ne sont pas prouvés et qui sont voilà, des rumeurs d'effets secondaires, notamment vis-à-vis de l'autisme. Pra kemi patur një siç dini, dyshimet kryesore ishin rreth çështjes së shkaktimit të autizmit të vaksinës së fruthit. Donc ça il y a eu une baisse, on peut dire, par rapport à ça, une moindre résistance des parents. Oui, bah, disons que maintenant, ils n'ont plus le choix. C'est obligatoire. Et il y a eu, par contre, avant l'obligation, vraiment des campagnes d'information sur pourquoi on fait le vaccin et quel risque n'existe pas. Pra, çfarë unë harrova të përkthej është thelbësore, pra ata kanë ndërmarrë një fushat të mirëfillt mbi benefitet e vaksinimit, pra një ndërgjegjësim të popullatës për që shpjegonte pikërisht pra mungesën e fakteve që kjo vaksinë shkakton autizmin. Pra kjo ka qenë, se thuash, përpara se të bëhet detyrueshme vaksina, i ka paraprirë një fushatë e mirëfillt, themi, ndërgjegjësuese popullatës dhe komunitetit. C'est super. On ouvre aux questions, tu veux? Oui, oui, c'est bon. Falenderoj shumë doktoreshën dhe jemi të hapur ndaj pyetjeve. Donc merci beaucoup, je vais essayer de me débrouiller avec la plateforme. Pra që jemi të hapur, ju lutem ose na shkruani në chat që të mund të përkthej, nëse keni pyetje për doktoreshën lidhur me çështjet që ajo foli, ose mund të ngrini dorën, raise hand. Jemi pra në direkt, ju lutem përfitoni nga koha që kemi doktoreshën, po, ja. Doni t'ju provoj t'ju hap mikrofonin mbase se nuk e kuptova pyetjen. Atëherë. Mund të provoni të flisni, Rezarta? Po, më dëgjoni? Po, ju dëgjoj shumë mirë. Përshëndetje. Siç tha dhe doktoresha më parë, vaksina e frutit u bë e detyrueshme në Francë. Nga këto pan incidente, me një fjalë, që mund të shkaktonte autizëm në të vërtetë? Për shembull, siç u quan dhe numrat e vaksinimit, u quan dhe numrat e autizmit ndërkohë? Shumë faleminderit për pyetjen. Sipas statistikat? Sipas statistikave? Shumë faleminderit. Donc, je traduis la question. Donc, la dame demande, est-ce que, puisque vous avez eu un taux d'augmentation des vaccinations, une fois ça a été obligatoire, est-ce que vous avez eu aussi un taux élevé des cas d'autisme après l'augmentation des vaccins? Des vaccins, non, de la rougeole. Ouais. Non, alors effectivement, l'autisme a augmenté, mais il n'y a pas eu d'augmentation supplémentaire liée au vaccin contre la rougeole. Et ça, faut vraiment, voilà, on sait bien qu'effectivement, il y a une augmentation alors je pense que c'est parce que aussi on dépiste mieux les cas d'autisme qu'à une époque. Doktoresha thotë që jo, nuk kemi patur raste të shtimit të rasteve të autizmit gjatë fëmijërisë së hershme. Dhe kjo vjen si pasojë e sigurisë pra dhe cilësisë që ka vaksina, pra që nuk është e lidhur me shkaktimin e çrregullimit të spektrit. Oui. Mais toutes les études scientifiques nous montrent qu'il n'y a pas de lien. Sur les études bien menées, il n'y a aucun lien qui a pu être établi entre le vaccin contre la rougeole et l'autisme. Studimet shkencore nuk tregojnë për asnjë lidhje të vaksinës së fruthit me shkaktimin e autizmit, pra asnjë bazë shkencore nga studimet serioze
pra dhe ndryshe mund të themi këtu dhe që është një vaksinë pra e gjallë e zbutur me virulencë të vogël, kjo vaksinë e fruthit, por shenjat e para të autizmit pra shfaqen përpara ditëlindjes së parë, edhe pse ato vijnë re apo evidentohen pas vitit të parë, pra në vitin e dytë. Edhe pse evidentojnë qoftë familjarë, qoftë profesionistët, por një sy vëri që shenjat janë të spektrit që në vitin e parë, ndërkohë që vaksina nuk është bërë në vitin e parë, por në fund të vitit të parë. Donc j'étais en train de dire que les premiers signes d'autisme sont détectés dès la première année, et donc bien avant l'administration du vaccin de la rougeole. Donc ça, c'est moi qui a fait les recherches et j'ai Oui, tout à fait. mis ça dans le Maintenant, effectivement, on dépiste des signes qui sont vraiment très précoces et quand on reprend avec les familles, on voit que ces symptômes-là, ils ont commencé bien avant, dès la première année en fait, hein, et effectivement bien avant les premières injections de vaccin. Po thotë të njëjtën gjë që ju thash, edhe unë që ata kanë vëre me rastet e familjeve që ata presin në konsultore, sepse siç e futra ata kanë dhe pra shërbime të zhvillimit të specializuar, pra dhe të çrregullimeve psikike, dhe vëm re, thot doktoresha, që shenjat janë që në muajt e parë të vitit të parë të fëmijës, pra mund t'i detektojmë dhe t'i depistojmë që në këtë që në vitin e parë, pra shumë herët. Oui? Il y avait d'autres questions? Pyetje të tjera? Mbase apo ndërhyrje ndonjë qofte edhe mua më duk me interes këto të dhënat mbi vdekjen e papritur të foshnjës, që janë faktor shumë të rëndësishëm për zhvillimin e fëmijës. J'étais en train de dire que c'est intéressant aussi, important de savoir les nouvelles données et les facteurs risques pour la mort subite du nourrisson, chose qu'on ne sait pas toujours comment ça se passe, mais en tout cas, on peut tout à fait... Alors oui, globalement, en France, les études montrent qu'il y a 50% des morts inattendues qui sont, au moins 50% qui sont dues à des choses qu'on pourrait éviter. Pra, lidhur me vdekjen e papritur të foshnjës, kemi studime në Francë që të paktën 50% e rasteve mund të ishin parandaluar, pra që është një shifër shumë e lartë, që vënë, si thua, në plan të parë të gjithë fushatat e ndërgjegjësimit të prindërve të rinj me mënyrën se si duhet ta vënë në gjumë fëmijën apo faktorët e tjerë të riskut të shtuar ndaj pra kësaj vdekje që ndodh pra kryesisht në 6 muajt e parë. Principalement, c'est la position de couchage, donc c'est des bébés qui sont couchés sur le ventre au lieu d'être couchés sur le dos, et c'est la présence de coussins, couvertures et tours de lit autour de la tête du bébé. Atëherë, doktoresha thotë që është kryesisht faktori kryesor është mënyra e pozicionimit të vënies së foshnjës për të fjetur, që përgjithsisht gabimi është e vendosjes së foshnjës me barkazi dhe jo me shpinë, apo mbulimi i foshnjës me jorgan dhe me batanie, vendosja e një jastiku, pra të gjithë këto element janë një faktor shumë i shtuar i riskut për një pra vdekje të papritur gjatë gjumit, por gjithashtu edhe të fjeturit me prindrit në muajt e parë, ose e thënë kjo ndryshe, të fjeturit ndërkohë që prindrit janë në gjumë. Rritet shumë risku kur prindrit janë duke fjetur dhe fëmia është në të njëjtin shtrat me ta. J'étais en train de dire, excuse-moi Lova, le fait que j'avais aussi remarqué et lu dans les études, le fait de dormir, que les parents puissent dormir en même temps que l'enfant, soit dans le divan, soit dans le lit, c'était aussi un risque très augmenté. Tout à fait. C'est vraiment la meilleure des protections, c'est que le bébé dorme dans la chambre des parents, mais dans son lit à lui, et pas dans le lit des parents. Mënyra pra më e mirë për të parandaluar, thot doktoresha, është që foshnja të flej
edhe pse për shembull në të njëjtën dhomë me prindrit, por të flej në shtratin, në krevatin e tij apo në djepin e tij. Pra veçmas nga prindrit dhe të mos vihen, dhe kjo është një element i rëndësishëm, të mos vihen, janë disa shtroje që i vihen ristelave të krevatit për ta mbrojtur që ai mos dëmtoj kokën për shembull ose për ta mbajtur më ngrohtë, por kjo është një faktor risku, sepse e dim që pushimi i frymarrjes, pra mosmarrja më fry me bebit, pra është si thua, është një nga ato shenjat apo zverdhja e tij, është një nga ato shenjat që i paraprin menjëherë rasteve të vdekjeve të papritura të foshnjës. Donc voilà, je disais aussi pour le tour de lit, j'étais en train de traduire. Ouais, ça devrait être interdit à Oula. la vente. Et aussi quand Kjo duhet ndaluar, excuse-moi, kjo duhet ndaluar në shitje. Pra këto shtresat janë disa, tek ne nuk para kemi shumë, por në vendet e tjera janë disa shtroje që gjejmë qoftë në për këto dyqanet tani e reja që kanë dalë për sapo lindurit, disa shtroje që u vendosim rreth e rrotull krevatit, që janë prej pambuku në përgjithësi, por këto duhet të ndalohen, thot doktoresha, dhe nuk duhet më të shiten, sepse janë vërtet faktor risku. Très bien. Et bien insister aussi quand si l'enfant dort dans le lit des parents, ce qui est déconseillé de toute façon, et ce qui est encore plus déconseillé si les parents peuvent avoir un sommeil trop profond, donc c'est-à-dire s'il y a consommation d'alcool ou de médicaments qui font qu'ils dorment trop profondément, ou s'ils sont épuisés, ce qui est quand même souvent le cas quand on vient d'avoir un bébé. Dhe një nga këto faktorë që duhet theksojmë është dhe që nuk duhet rekomandojmë, si thua, sa më shumë që foshnjët të mos t'i mbajmë në shtrat, sidomos kur prindrit janë shumë të lodhur, gjë që shumë e imagjinueshme pas lindjes së fëmijës, me lodhje fizike, kur prindi ka konsumuar alkool apo dhe duhan, pra që fëmia është në një mjedis duhan pirës edhe pse pasiv. Et vraiment le tabagisme aussi, le tabac dans la chambre où dort l'enfant ou dans la pièce où dort l'enfant, c'est vraiment un facteur de risque aussi pour les morts inattendues du nourrisson. C'est ça. Dhe po thot gjithashtu, pra duhanpirja është një faktor risku shumë i madh. Pra duhanpirja duhet të ndaluar në ambientin dhe mjedisin ku fëmia fle, sidomos. Très bien. Oui. Est-ce que tu veux qu'on parle un petit peu des écrans aussi? Oui. Donc, doktoresha do thotë dy fjalë lidhur me ekranet gjatë sidomos dhe pas periudhës së pandemisë, oui, puisqu'on était aussi en plein pandémie ici. Oui. Ah bah c'est vrai que, alors, les écrans étaient déjà un problème de santé publique chez les petits. La surexposition aux écrans était déjà un problème de santé publique, et avec le confinement, ça a explosé les chiffres de surexposition. Pra, ekranet kanë qenë një problem i shëndetit publik në Francë, shumë më përpara se sa të kishim pandemin. Pra një mbi ekspozim të fëmijëve, ishte vërejtur një mbi ekspozim i fëmijëve ndaj ekraneve. On sait maintenant que la surexposition aux écrans, alors plus elle survient tôt, plus il y a de conséquences sur le développement de l'enfant. Dim sot që sa më herë të ekspozohen fëmijët e vegjël ndaj ekraneve, aq më shumë pasoja në zhvillim ata do kenë. On se retrouve, il y a vraiment, ça a été montré sur les retards du langage et sur des troubles du comportement à type de, ça peut mimer des troubles du spectre autistique. Une surexposition intense aux écrans peut mimer des symptômes de l'autisme. Pra mund të ketë një mbi ekspozim i ekraneve tek fëmijët, dikon dhe mund të imitoj, si thua, disa çrregullime të autizmit. Pra vëmë re disa çrregullime të autizmit në rastin e një mbi ekspozimi të fëmijëve në 2 deri 3 vitet e para të jetës, ndaj për një mbi ekspozim ndaj ekraneve.
C'est très important. Alors, en France, on dit pas d'écran avant 3 ans et 1 heure entre 3 et 6 ans, mais je sais pas quelle famille respecte ça. Në Francë, këshillat janë udhëzimet, mos përdorim të ekraneve përpara moshës 3 vjeçare dhe pas moshës 3 vjeçare deri 6 vjeç, të paktën të respektohet udhëzimi për 1 orë dhe jo më shumë në ditë. Pra, fëmijët 3 deri 6 vjeç të mos kenë akses në ekran më tepër se sa 1 orë në ditë, por sigurisht që gjatë pandemisë nuk e dim se sa këto respektohen. Et on se retrouve, moi je vois en consultation des bébés, donc des bébés de 4 à 5 mois, qui sont déjà devant les téléphones de leurs parents parce que les parents, pour calmer les pleurs du bébé, les mettent devant l'écran. Atëre, unë kam vënë re në gjatë konsultave dhe praktikës time që shumë prindër i vënë fëmijët përballë ekraneve për t'i qetësuar në raste vështirësish apo shqetësimesh të ndryshme. Par exemple, dans quel moment, Loeva? Eh ben, par exemple, quand l'enfant pleure, donc en fait, au lieu d'apprendre à l'enfant à se réassurer, à gérer ses émotions et à être en confrontation avec ses émotions voilà, d'inconfort quel que soit ou de frustration, eh ben, tout est remplacé par la connexion aux écrans, quoi. Pra, për shembull, në rastin kur një fëmijë apo një foshnjë qan, shikojmë që prindrit mënyra më e shpejtë që ata kanë për t'i qetësuar është t'i vendosin përballë ekraneve në vend që t'i propozojnë një moment të reflektimi dhe një moment ndërveprimi të gjallë ndërmjet tyre dhe fëmijës. Pra mungon ky ndërveprim dhe duke prap anuar drejt përdorimit të një ekrani si qetësues të konfliktit për shembull apo shqetësimit, acarimit që mund të shfaqë fëmia nga ana tjetër. Et pareil, au lieu d'apprendre aux enfants à manger en famille, à discuter au moment des repas, les enfants qui mangent pas très bien, eh ben on les met devant les écrans puis on les gave. Ça marche bien, ça. Mais pour le développement de l'enfant, c'est une catastrophe. Çfarë thot doktoresha është që kemi vënë re shumë shpesh, që për cilën do flas edhe unë, që shpeshherë fëmijët që kanë vështirësi apo të themi çrregullime në të ngrënë, prindrit i vendosin përballë ekranit dhe i japin lugën njëra pas tjetrës duke mos respektuar as pak udhëzimet që janë lidhur me zhvillimin e oralitetit. Est-ce que tu peux dire 2 mots là-dessus parce que je suis pas sûre que c'est saisi bien l'importance de ça, c'est-à-dire parce que parfois ça prime ici le fait que l'enfant soit juste nourri et tu vois, qu'ils prennent le poids et qu'ils puissent juste finir le repas. Mais la qualité des interactions... Ouais, alors effectivement, ça c'est vraiment important que l'enfant... Alors déjà, pour que son cerveau, quand il est en train de manger, comprenne qu'est-ce qu'il est en train de manger et pour qu'il ait un rapport à l'alimentation qui soit normal, il faut que l'enfant il soit en état d'éveil et pas hypnotisé par les écrans. Duhet kuptuar që dhe nga pikpamja e zhvillimit të trurit të fëmijës, që fëmia duhet të jetë në një gjendje zgjimi, pra të jetë i zgjuar, i gjallë, i hapur dhe aktiv, dhe jo në një gjendje pasiviteti. Oui. Et c'est aussi tous les enfants, alors plus ou moins, mais tous les enfants vont avoir une phase où ils vont rejeter l'alimentation et c'est vraiment aux professionnels de la petite enfance d'apprendre aux parents à trouver d'autres solutions pour voilà, que le repas ne soit pas un problème, mais que ça passe pas par les écrans pour autant. Voilà. E rëndësishme është që edhe pse e dim që të gjithë fëmijët kalojnë pra në një fazë ku kanë vështirësi në ushqyerje, nuk duhet që prindërit të ngecin aty dhe të propozojnë disa strategji që nuk janë të përshtatshme nga pikpamja e zhvillimit të fëmijës. Dhe duhet propozuar pra një mënyrë tjetër dhe jo propozimi me ekrane, pra për të
për të, si thua, anashkaluar dhe zgjitur këtë vështirësi me anë të një ekrani, sepse fëmia fillon dhe modelon sjelljen e tij, duke qenë që është shumë i vogël, modelon une sjellje, si thua, gati të vetvetishme. Moi, je trouve que c'était vraiment très riche. Tu as pu vraiment toucher un petit peu à tout. Et peut-être juste dire un mot par rapport aux écoles à la fin. C'est-à-dire les dernières consultations que vous proposez, c'est à 4 ans, c'est ça? Pardon, bilan. Ouais, c'est pas les dernières, mais effectivement, c'est un bilan qu'on fait dans toutes les, qu'on essaye en tout cas de faire dans toutes les écoles de notre secteur. Donc, normalement, c'est un bilan qui est proposé à tous les enfants à 4 ans. Pra, në fund të vitit të 4-rt, konsultoria ku punon doktoresha propozon një bilanc pra të zhvillimit. Kjo I propozohet të gjithë fëmijëve. Et justement, excuse-moi, vas-y. C'est bon. Et le but, c'est de, s'il y a besoin, si c'est des enfants qui voient pas, qui n'entendent pas bien, qui ont des troubles du langage, c'est de dépister suffisamment tôt pour orienter vers une prise en charge avant l'âge de 6 ans, où là, il y a l'apprentissage de la lecture et de l'écriture. Pra, qëllimi I këtij bilanci zhvillimor është që të depistohen sa më herët vështirësitë apo çrregullimet, qofshin këto në aspektin mjekësor, pra të shikimit, të dëgjimit, por edhe të zhvillimit dhe të gjuhës, në mënyrë që të propozohen ndërhyrje të specializuara, të hershme, dhe të ketë mundësi pra fëmia përpara hyrjes dhe futjes në shkollë të mund pra të rikuperoj, të ripërtëri aftësitë e tij apo të marrë trajtimin e duhur në rastin e një çrregullimi. Ok, je te remercie. Je t'en prie. Të falenderoj shumë doktoresh Loewen që na dha gjithë këto informacione të reja.